dëgjom të vetë pranvera. Nën qiellin ton, prej gjakut ton bleron ti. Jo nuk bleron, po lulezon dafi. Shoqata Adhetare Kulturore Gora është krijuar më 27 prill të vitit 1998. Qëllimi ka qenë t'i bashkojë gorarët e larguar nga trojet e tyre dhe ka krijuar qendrën në Tiranë, degët në Durrës, Elbasan, Pogradec, Maliq, Vlorë dhe në Amerikë. Kemi 2 degë në Amerikë, në Florida dhe në Michigan. Gjithashtu e krijuam edhe në Australi. Kemi edhe një bërthamë në Selanik të Greqisë. Aktiviteti i shoqatës ka qenë i dukshëm dhe vazhdon të jetë i tillë. Ajo mbështetet në 2 shtylla kryesore. Në botimin e gazetës që e botojmë periodike njëherë në 2 muaj dhe që është botuar rregullisht, dhe në aktivitetin folklorik. Kemi grupe artistike, amatore, edhe në Tiranë, kemi edhe në Pogradec, edhe në Maliq, që na mbështet Shtëpia e Kulturës. Tani gazeta jonë shkon në çdo komunë të Gorës dhe në degët që kemi jashtë saj. Për të dhënë një kontribut më të mirë për Gorën, kemi filluar të botojmë libra që i kushtojnë Gorës. Në vitin 2003 kemi botuar antologjinë poetike me 18 poetë dhe poetesha të Gorës, duke filluar nga Bebi Skënderi, Koçi Petriti e të tjerë. Kemi botuar monografinë e kapedanit të madh të Gorës, Kajo Babjenit. Kemi botuar 3 libra Gora dhe bijtë e saj me figura të shquara që janë trajtuar rreth 40 figura të këtilla. Edhe një serial për dëshmorët të titulluar Zambak të Lirisë, ku është botuar vetëm vëllimi i parë, edhe i dyti është gati për të botuar. Tani kemi në dorë historikun e shkurtër të Gorës, kemi edhe monografinë e Teki Kolonecit, heroi të Gorës sonë. Deri tashti jemi të kënaqur me punën e degëve, sidomos qendrat kryesore, Tirana, Pogradeci dhe Maliqi, ku kemi jo vetëm degë në përkomuna, por kemi edhe këshilla rajonale në këto 3 qendra. Gjithashtu ecën mirë edhe Vlora. Dhe të themi të drejtën, pavarësisht se unë si kryetar edhe Bexheti si sekretar jemi atje në qendër, punën e bëjnë degët. E bën e Qeremi, e bën e Kurani, e bën Albert Musolari, e bën Ymeli Shkembi në Vlorë e të tjerë e të tjerë. Për të ardhmen ne do vazhdojmë në këtë linjë. Do vazhdojmë të botojmë akoma libra edhe të nxisim edhe të tjerët intelektualët për të kthyer sytë nga Gora. Ne në vitin 2009 bëm edhe një kuvent të intelektualëve gorarë në Maliq, edhe i ftuam ata që t'i kthejnë sytë nga Gora, sepse Gora është pus me ngjarje historike dhe me figura të ndritura. Dhe mendojmë që ka shumë për të bërë, jo vetëm nga njeri dhe nga tjetri, po nga të gjithë krijuesit e krajinës sonë. Ky vit, si vit jubilar 100 vjetorit të pavarësisë, ka mbledhur sërish bashkë të gjithë gorarët. Ata i bashkon tradita, zakonet, dëshira për punë e harmonia që kanë midis tyre. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar të ftuar, u falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj në këtë festë historike madhështore të 100 vjetorit të pavarësisë.
dhe 68 vjetorit të çlirimit të Ardheut. Ishin 100 vjet luftë dhe përpjekje për të arritur në ditët e sotme ku po bëhet realitet, ëndra jon që populli shqiptar t'i bashkohet familjes së madhe evropiane. Duke përfunduar, ju uroj edhe një herë gëzuar festat e 28 të nëndorit, shëndet, gëzim dhe lumturi në familjet tuaja. Të nderuar teleshikues, ju folëm shumë shkurt për një krahinë që bart mbi supe një histori 6000 vjeçare. Për realizimin e këtij dokumentari kemi shfletuar materiale dokumente të shumta, midis tyre edhe botimet shumë të vlefshme të bijve të kësaj krahine, si Baren Tresova, Besim Shyti e Selami Kreka. Historia shekullore, kronika e pasur e ngjarjeve dhe larmia e personazheve që kanë bërë historinë e krahinës, është shumë e pasur, aq sa është e pamundur për ta përfshirë në një emision të vetëm televiziv. Kështu para jush, sollëm pikat më kulmore e më të njohura të zhvillimit historik të saj. Duke u kthyer nga gora, marrim me vete shumë mbresa nga kjo krahinë që ka të drejtë të krenohet me lashësinë e vendbanimeve ilire, me luftën e brezave të luftëtarëve të kaçakëve komitëve, të çetave e brigatave partizane, të 135 djemve vajzave të reja që dhanë jetën në kulmin e lirinisë së tyre, gjatë luftës së dytë botërore. Kthehemi duke marrë me vete mikpritjen e këtyre burrave të mençurve grave fistike, të punëtorëve, të intelektualëve, të artistëve që i kanë dhënë emër krahinës në mbar kombin. Na gëzon fakti që shumë familje kanë filluar të kthehen në vendlindje pas largimit masiv të viteve më parë, qoftë edhe për muajt e verës si fillim, e më vonë ndoshta për gjithmonë, për të mbatur të gjallë kujtimin e brezave, këngët e trimërisë, valles e dollisë, mikpritjes e dashurisë.